urmare de drum neputin de revizie, e de pasurii domn. E țilea pasurii pastrol de părmieți de ceapă. Pra ne ceași și benzine pentru țilea pivăi. Se chiar face, aci eu preferor ce ai. Para să tine, te dai să te ta, le moși, te dai părbete, șpirti de tine, pra ta te țină filet de șăpii. Porchita și tu, ne iei de urmărua. Te cota e un pretendime de atire de țile, te toi că nemărchise de travită snobetică pe oamenii în alei zedam de dăusime, vei zame, ti have ma ta te țină ca caluar de bota ta ele. Ne iei de urmărua, pe curat, pe curat iei de urmărua, ce chit monti, cui toi me tupa, me lângoși, s-a ce pe camerea ne înseamnă purtăroi ce îngerii îi ținii ca pecuri fămii în tine de eu ce a gelos de nemărtă tine. Dar s-a trecut de nemărtă islam în sot de te tradită să profetică pe oamenii care îi înseamnă de tot ce ne dă haroi strângiușării, giușării, bra, de haroi ceapul tău. Fie ni se vede se gândi haroi de caluar tău. Ești de ține de chemii părțiu în aire, tot în alăi părsăgeale, dar de ține de doi menesor. Nu chiar da ține islame. Islame ca aiectul a orice tot de iubuitorii, a ta de ține fi și paraiuși. Si duă de iubuitorii. A nu iubuitorii de la masă, a nu domine de la masă, a fi cu firlii. O zot vă fac cum a, o lioare de chemii. Anii de prindrii de mii, ce-o și n-a dat degeaba, păcăte. Ce-am tot ține că ține soț, ce-am cu voi de bălug în tonă? Fale cu tot tradita că ține, dar că a dat de-a trucheie zbeul, familie de rănsii, ce ca familie de islam. Islam miner de crioi, familie de șătoși. Dar s-a picuș de emăr de islami, te tot ce te șcatron, si te șcatron în familia islamă, nie ni se duca e de șoferii islamă. De gip ki handicap, gip kjo situace sot și pe kudo, virusul din Kosovo. Lidje perendim, veri în ju, është si rezultat i ramjes së vlerave familjare vreda, për vreda familjeve tonë. Islami, pra, kërkon, mëson, që njëri u gjithmon të jetë i lidur me të kaluar, se e kaluar a neve në siguron një të ardhme të miru, një të ardhme të pereqet, nga se kjo jetë që e bëjmë ne, një ditë të kalojmë në ajre, kjo dhe jetë e kaluar për me. Ndërsa kjo jetë pra që quët, jetë kalendare në siguron neve jetën e amshueshme në bote të vete. Rëndaj, ne jemi të të tiruar pra që të kujtojmë kur të marrë të të rrugë me të ma, me lutje të shumëta e dhe ata të cilë i kemi për cilë në bote të jetë. Gjithashtu, haqiu kur merë të rrugën e haqit, ajë posë që ndanë nga pasuria e ti, ajë ndanë edhe nga trupi i ti. Nëse për nga mbeda e i senamë haqit e ka qëtë ose është gjihatë. Është gjihat në rrugën e Allah. Ne përjetot një luft të madhe që nga dalja e shtëpijis dhe të këtimi nga haqin. E gjithë kjo si rezultat i haqimit të mundit pasuris të cila të vetëm një kushtën kuj. Një kushtën Allah më asë përqenë. Ne dhe se marim në rrugën e haqin duhet të kemi një synim patësorë. Ajo është që të arimë në naqësi e Allahu Azze Vëqen. Kur të shkojmë në haqë të dimë se shkojmë të kërkojmë mëshirën e mëshiruesit në Bejtullah. Nuk kemi njësën për rrugë të avaj që kur të këpëhena dikush të natyrë me emrin haqin. Se kam nga ata të cilët pasi që kanë kryer haqin në vitet e kaluara, kur vete një misafir, ka qenë t'i tregoj t'i kuj dhe i do t'i tregoj se jam haqim. Allahu e din këtë një batet.
Cheian, fara să ghida și blemaia, dietar, profesor, e teologii, sfere, seame, ai un director, profesor, doctor din Terua, voci din Terua, e director cu Haci. Adică, se caci în metri, dar fara să e pe dietare. În plus, mai e cheia nu și se tășmia și că e plus în Haci, să fie să ai o nervești niciodată. Chioșche și mentorine, mame, andai să fie bine că ți poate. Ca să ne rugă eu am burimi, ebituris, iar ce ne vede de ră, să ai un noi categorie pe cărțime, vedem de vedem să chemi ce e de parasole. Haci de parasole ne-am edechit, curvești și pirami, de tot nimic de parapar, ne se Allah un apar de cred, femeie, haci de parasole, ne pastrimi de mâncate de jurnal pe mâțina de chimipa. E eu să iei din pe bara part de inteligenți. Se ia mergentea de cui? Se ca școli de nămaște care fesarii de tuturis, eu. Deci eu și aici să iei din pregatitul ne titurii ce își ne către. Cărcot, gândește ne de zieri probleme para să dita și pe pesimitor, te măsoi mărăt din patetii de mamă. Se chiui patetul pisoar chiar te rugăs. Chiui patetul pisoar ne se trică ari. Părti s-a fi pe cedroși să medine o să ne mene. Ca să iubi cu tot măheră, măheră pe gone sistemic comunist, chiște țină școli, me pașini să amena aș, pe chiște de-a dată țină școli, me private, la raport, inițiative private, vor ia ce tot țină școlii me combi, me vedura, de te roși când are în fac maniera, fiște ce din intuia, trăia, afară, să sigură, viza, viza te-a face, de a rinit maniera, de duca tu da. Eu le-a rinit mă vara de mine, chestii de mașinii să mă ne-a trebuit mă vasa lui, de tacomer, ca și de hotel, de tot ei, mă vezi, la hale, de Medine. Se de Medine, după piese face. Pornă programii ce băi ne vizită ești vede pe tășeita, ești e udă să te vizitoi e de chem. Eu o vorbim de Muhammed din Alisera. Vizitoi Muhammed din Alisera. Deci să sunt ca la dată țire, ca în puși face de Facebook-ul, îmi sunt chirzi, mediu tentativ, te părterezicșme, se duetă, ștucătă, digetă, cavătă, șatrot, veti cu centrom trupii cu oamenii în alezerea, ne ceapine cu oameni cu safas. Ne pretendim se ne, că la sniunga muslimană, că ca amet pe șotoșa, că ca zi e problemii se cuși pe ștallahu. Ne duci ea soi de pesim de creșterme, de țile pe soi post allahu, pe soi ne șpirti eșec, pe soi ne birine din, ne duc pe sânță Allahu ca nevoie păr șpirtă șeit, ca nevoie păr familie, ne venise Muhammed Aleyhisselam, ăști vizietul Allahu, ăști profetii fundii, de ne neșerim respectii, nu când mă dărăm Muhammed Mustafa, ne tipuși tacon, tip nășdrohă mine, pe tima dărăm. Dar nu tip vedem Allahu ca să văce. Dar s-a dat, ne doi, să-i ne nimeni în graț. De ne adorăm cu oameni Mustafa, deși veni par și mentorie, par planii chiar că ăși planii masonă pe de bogăs. Planii a bine că ține curta cu oamenii ale ei se dat nămneche, se iau ghidăduar, iau au, a dat ori în tașduchii cu oamenii ale ei se dat. Își pra planii cu șrigive și curve, de creșterme, mici doamne pe, ce pe sindar de garbon, gatașuria pe Muhammed Mustafa. Dar da, fie ne emăr pe islami, de ne emăr pe tradită profetică pe Muhammed în care este. Muslimat nu am. Pușca pe două ori să tuca. Tu te băi lung părchet. Nu tali, nu can puțin de tot se tot în timpul. Muslimat te gază ca și zulumi. Mendecata și budeme, bon, se tot s-a dat cu el pe sintal. Tieni se muslimați în pas de nimic de tine, muslimate palestine, nu gnăcheta musliman.
Lhe, ata, do se ne e një ditë kur do të forcojemi, do të shkojmë dhe do të shkatërojmë borin e Muhammedit a.s. Ju garantoj ka tyre, se nga shenjat e ndaja të Muhammedit, është dalja e deqavit. Asgjë nuk janë ata të cilët pretendojnë se mbrojnë Islamin. Se mund të shkojmë dhe të shkatërojmë atë vend të bekuar. Me të cilin janë të lidhur të gjithë muslimat të botës, nga se të gjalli nuk do të tërë, nuk do të ketë forës të hyrë në Mekë dhe në Medine. Në Mekë nga se është në të të bejtë të pahu, dërsa në Medine nga se në atë qytet është trupi Muhammed Mustafas. Nuk do të kuzon të gjalli të kutet në te, ku do të qartuloj për 4 dhe ti, qdo vend të botës, nuk do të mund të kutet nga se ka shi do të ketë me legët e Allahu që mbroj këto vete të shejtanit. Dhe këta do të korritet ashtu si shëmë duke u korritur. Islami, po veçanërisht një musliman i cili ndjen në shkatërimin e gjithë asaj historie që ndërtoi pejgamberi i Allahut në Medinë, dhe të tiren se ajo është islame, dhe ajo është tradit e Muhammedin a.s. Kjo është një shmenturi e lojt të vetë që i bërë shërbim pra qdo kuj posë muslimave sot që jetojnë në botë. Andaj, ne, kur dhe të marim këtë rrugë, ne marim këtë rrugë të vizitojnë Muhammedin a.s. Këse Muhammedin a.s. unë e besoj dhe ju që jeni këtu besoni bashkë me mua, ka thënë se kush më viziton mua, po ku duhet ta vizitoj Muhammedin a.s. Atje ku thënë se duhet ta shkukim dhe nuk duhet të dijet ku është trupi Muhammedin a.s. A e dina ta se qëfar bëjt me këtë? Me këtë ata shkatrojnë vetë Islamin, nëse dikush duhet të shkoj pas kërë. Për të risa pejgamberin a.s. në atyren një, pojër një një të mirë se ardhë të më vizitoni mua. Po ku, dije, i vetëmi është vaj Muhammed Mustafas, i cili njipër nga të gjithë pejgamberët e Allahu se ku kushon trupi Muhammed Mustafas. Dhe thotë ku shvjetë dhe më viziton, më jetë selam, unë ja fejtë selamin ati. Pejgamberi alejhi selam nuk është i vdekur më parë. Shpirti i tij qëndron afër tij dhe çdo një selam që nga këtu, nga largësitë e mëdha të botës që ja dërgoi Muhamedit alejhi selam, pejgamberi alejhi selam na mëson se thot: Allahumma kthen trupin, shpirtin e trupit tim dhe unë ja u kthej selamet. Po e dini sot sa musliman ka botë? Mbi 1 miliard me gjithë musliman të cilët janë sunit. Në çdo një namaz ne çojmë salavat mbi Muhammedin a.s. Pos namazeve dhe në jetën e përditshme ne jemi të thirrur jashtë namazeve dhe të jemi të lidhur me Muhammedin a.s. Dhe të mendohet se ne të largojmë musliman nga dashuria Muhammedin a.s. do të thotë të humbish lidhjen Muhammed Mustafa është e barabart me humbjen e lidhjes me Allah. Qase Allahu thot e tiku Allahu wa e tiku Rasul. Jeni të detyruar ta madhroni Allahun, por në të njëjtën kohë jeni të detyruar të respektoni Muhammedin a.s. Kur e Muhammedi a.s. si pejgamber i zgjedhur i Allahut, gjetë shoqëri me kase në devijim total. Mekja ishte metropol, qyteti më i madh në botë me ibn. Ai shrënjosi nga mentaliteti i mekasëve besimet e kota, bërë ato zebra, të cilët besime të kota i kishin bërë të kurta, zemra kartile, i bëri zemra të kuta dhe të dashur. Ne nuk do të mundim
chemi de Barabas, si mușrică de negăs, de rădină, de ți le arătăm pe negă în acolo. Adai, ne curnise din haș, njër të tjetë parasonja. Ta din se atë haș negă e kujem për Barabas. Dhe se të tentojnë që ati haqin të kemi shqyrim përësor të arimë këna kësim. Këse qdo një profeti Allah të deruar vezër. Preokupim të dyrin kishin si të arimë jo të jetë të kënaqur ata me Allah. Por që me kurët të dyre të arimë që Allah të jetë i kënaqur me ta. Kjo do t'jetë edhe preokupit i haqirë, që kur të nisë të matë të rrugë, që në përmjet t'i i batetit, t'i adhurimit, të arritë kënaqësinë e Allahu asë të vëqenë. E pa dyshim se ai cili ka arritë kënaqësinë e Allahu, ka arritë të ketë jetë të lumtur në këtë jetë dhe në botën ahiret. Nga synimet tjera, para se të një se vine për në haqë, është që ne të ndalemi dhe që ka momenti kur kemi menduar se kemi filluar të kemi lidhje me Allahu, të kërkojmë falje, të kërkojmë një llogari dhënje për vete tonë, nëse kemi bërë mëkate, a mëkate me përmë se ne nuk kemi melek, ne jemi njërës. Baba e rrë, Ademi a.s. që Adem, që në gjuhën e vjetër të të thotë gjunahqar, e mua njënin Adem nga se ka poj në natyrshmëri tonë si njërës është që njëtë nga poj. Juve i kujtohet hadisi kutësi të cilin transmiton Muhammedi a.s. në ka përsëris, kër i drejtohet të bebeve e njëve të cilin kanë se mos tërgo në to këtë krijes e cila do të bëjt shrekullim, do të mëkatoj, do të bëjt gjunahe. Zotë i tha, unë di a që nuk din ju, dhe ju tha, me legeve, unë do të krijoj këtë njeri që ajë të gabon. Por, në natyrshmërinë e njeri ju të është ajë kur të gabon, ai të knehet dhe të pëndohet dhe të të kërkoj valje. Da, ka pritë më, mos të e përsërisë. I diri ishtë Ademi a.s. Ka boj dhe në të njëjtën kohë, ku ka kuptoj se rabi dhe hiberimi i Allah, se mos me doni se ka boj dhe nuk i ndërohet Allah për e. Në minjëherë kuptoj kur ka boj se këtë i dritin e Allahu të njerëzit e të apër të shëqëris. Dhe kërkoj valje Ademi a.s. Dërsa ajë cili ka boj, e që një shëjtani ma kuat, pas e ka boj, kur nuk i shkoj, nuk ju përkull Ademi, sigur dhe i Allahu, ajë ku bëm edhe në me djema. Dhe tha se unë një si krijes më e përsosur më e mirë se Ademi a.s. Në të shmëria e iblisit që simbolizon gjunahu për ne njerëzit, që simbolizon mësuesin e punëve të këqija, është se ai nuk bendohet në natyrën e ti. Dhe keni pa ata të cilët nuk kërkojnë falje, ata punët me gjunahat e tyre. Mburet me mëkatet e tyre. Dersa në natyrshmërinë e njeriu të është që e përpendohet t'i vit turp. Pse ka mëkatuar? Pse ka bën një gjunah? Jo e kundërta. Kjo të rëndon se ai është në rrugën e mësuesit djallit të mëkatuar. Se në natyrshmërinë e tij ai duhet me njëherë të ndalet dhe të pendohet. Andaj i cili nëpër të tyre ka se do të synoj përgësitet të cilat na i mjetë Muhammed Mustafaja, sa i cilit
mastruar dhe një nahe, kise ka lidur nga nana e ti. Dhe se ne shinojmë pastërtin ton, pastrimin ton nga mëkatet, ne para se kita shkot të daleni dhe t'i thonë dhe të sonë. Se ne nga ti përmiru, o Zotë kërkojmë falje të të ti a i cili ti në qdo një gjuna tonë. Por, mëshira jote është më të madhe se sa gjuna jote. Na falë neve dhe ne nuk do t'i këtëhemi më në gjuna tonë. Kjo do t'i jetë ajo motoja para se të dalë haqiu nga shtëpia. Ty është që ne t'i shlim borgjet të cilat i kemi. Tregë është që ne që u themi njerëzve amanetet të cilat neve janë besuar që t'i ruaj. Mos marrim një rrugë e cila rrugë është me të dashë, e cila çdo një rrugëtar që del nuk e ka të garantuar se do të kthehet shëndosh e mirë në shtëpi. Andaj duhet të kthehet emanetet tek ata të cilët na kanë besuar, neve na kujtojnë më së miri tradita e Muhamedit alayhis salam. Ai nuk shkoi për në Medine të bëjë hijret, nga se me kasi të cilët nuk i besoni për pejgamber, nuk i shkuan pas të besim Muhamedit alayhis salam, atë e besoni si besnik dhe të gjitha sendet me vlerë që i kishin, ja kishin pat besuar Muhamedit alayhis salam. Dhe nuk guxon të mbetë rrugën e hijretit, pas gjitha tyre tërturave dhe atë atentatin të cilin e kaloi si rezultat i ndihmesës e Allahut, të cilin ja kishin pregatitur me mushrikët e Mekës, ai përsëri do të qëndron në Mekë derisa zgjon një çështje parësore. Nuk do të të del në rrugë pa i kthyer emanetet në vendet e duhura. Po ti ku shkon vllai? Borxhet si kela, fundaj nuk e ke shkuar të kërkosh leje nga borxhiu, emanetet të cilat të janë dhënë, nuk i ke kthyer, nuk ke siguruar familjen tënde për ato momente kohë, ditë të cilat ti do të mungosh, nuk u zonë pra të den haqiu në rrugë, pa i kryer to të kryime. Haqiu është e udhës për të den të përshëndetet me familjen, farefisin e apër, të përshëndetet nga se ai në atë rrugë që ajo rrugë e qonë drejt Bejtullahut, nga se çdo një besimtar ka qef t'i qonë selam me Muhamedit alayhis salam. Çdo një besimtar ka qef ai që merr rrugën e haqit, që ai ta kujton në Arafat me lutje, ta kujton me lutje afër Bejtullahut, e ti i paulajmëruar. Nëse ke hesabe pa të pastruar në vllautë, në paradisin të pastroj, nga se të shiron të kthehesh i pastër me makshë të kërruar, me mëkate të shkyra nga Allahu Azza wa Jalla. Me këto karkesa, nëse merë rrugën e haqit, dije se do të kthesh e ndër më të ngarkuar nga ajo rrugë. Pra, haqiu këto do të ketë detyrime. Por, vetes tonë, ne, nëse marim këtë rrugë, duhet t'i bëjmë disa detyrime parësore të cina kërë, para se gjithash të fikojmë kënaqësinë e Allahut me këtë ibadet, që gjithmonë të jemi në rrugën e Muhamedit alayhis salam, gjatë këtij ibadeti të largohemi nga punët e kota gjatë kësaj kohe. Gjithmonë të merremi në adhurim, nëse merremi me punët e kota gjatë haqit. Djeni se nuk do të kemi kohë ne të futemi në atë se Allahu nga bëri haqin pas. Meri me një me kalatë lëpër, meri me pa mastërti në atje.
Mermine rugă. Mermine știu ce te ține Iar. Iașa imadetele, parzele, te ține Iar vrenda promesă la face. Ne se chemi marcă pe lume. Ne tot te leagăm și tot te debat. Desă, e ținea ca cior neve, ce ne practiciști tăniulosi, hacito. Andai de acolo să o cer, n-a recomandat, n-a urdron, n-a măsor de tot, venând, fără da vii ne hace. Felea, repeta, oelea cu sună, oelea și n-are din hace. Tra ai ții ca marcă de ru. Ai, eu fi hace cu tigea son, e vizite turistice. Ca tot data de ține lui doi, se chioși de vizit, e ești, de ține de băi, și ce ne vizit fiecare de ține, băi, si turism de bol. Dar se vă peste, știu la peste islame. E ține am gărfet ne vede false, ibadete, cot de țatuar, am gărfet de țatuar. Andai ne, e mită de tiruar, të shkojmë pas mësimeve të cilat të në mëson islami se si duhet të kryjm haqin. Duke larguar shtoj, duke iku shtoj një mëkat. Duke larguar shtoj një zënke, shtoj një debati i cili nuk ka fare dobi për haqin po. Dersa, të kine është të kutër ta. Kur shkojmë haqin ta në haq, subhanallah, edhe ata kam e kam të pruar, kam bërë, afër Betullahut, një borë cilë është ora më e lartë për momentin e botë, a që nuk merët me qave, a që nuk merët me tavafi, a që nuk merët me vetën e ti, nëse është afër Betullahut, të dërgën më shirën e Allahut me fatën e ti, a i merët me orë. Edhe ata e ka do një orë të madhe, ka të rëtullohet a që e shepa. Kise janë në shërbim të iblisit e dara. Kise janë në shërbim vetëm e vetëm t'ja prishin haqin me se tarë. Qëto njëri nga nesër ka orë në dorë? Qëto njëri nga nesër ka celular të mrenda me celular kemi orë? Ska në mërë pra të betu lau të kemë po orë në madhe që gati. E cila ja lërgën për mendjen haqion. Se ku është në atë vetë në shenjë. Po ku mi fundit është ajo atë? A dini se Muhammed Alei se da kurban të haqi, ose kurban të tavafi, a i nuk mere në haq ka kish për ne. Se në traditën para islame, a qi që vini njashta me kes, ata kuteshim në haq duke menduar se duhet të largoj gjurnahe, ka se e ishim të vendishëm sa a i me nga karanton pastrej. Ata bënin tavaf, të qveshur nga përkë. Asë kje Muhammed Ali se nga për këshim të. Ende, muslimat tjerë të cilë të bënin të avatë, nuk ishim prokupim të tjerë. Dersa ta të tonët, merën e të tjerë, nuk merën e vetën e tyre. Këshu latë të pastrojsh me të ndonëte. Mosu merë me borë. Mosu merë me atë që kje për avë. Mosu merë me kalabalotu. Se e gjithë kjo pjesë e haqë. Kalabalotu është ajo që e sikuron më te për të haqë. Nëse Ibrahimi a.s. kur urdërua, nga Allah u që të qonë familjën e ti, një pjesë të familjës e ti, në vendin ku sot është Betullah, kaloj një shkretëtir të dërë, shkretëtira të të rashë, nuk ka të kodra male, dhe u fut në një luki me kodra që është lukina e nekës. Në një kushtic të mane, Allah urdëroj në këtë vend, ti o Ibrahim, leje familjen tënde. Dhe nëse e shohim Mekën nga një satelit, nga lartë, do qënë se vetë vërtetë Mekka si vetë, dalon nga vendet për vetë që është, se është vend kontrinor. Dhe në mes të vendit është të ndërtuar qafë. Kisa Allahu do që muslimanet në atë lugi të jetë
ja ti mhavi një një tjetëri nëse nuk jemi afë. Dersa këja gjiu ju ka gjithë të bëjt të mhavi ti vetëm në kaqë. Zotë në ruaj, ka jo kohë të vjetë që muslimat, një muslimat të bëjt haqë. Do të të jemi shumë afër shkatrimit të, të kjëtsis. Përjetoj, dhe tuaj nga ai moment kur te, nga shtëpia, atë që ka të njerëzit e ujtë të mequr, se të rupi, tim e atë sadaka në haqë për vëzit e një muslimat. Që do të dojtë sa ti do të shtyjnë, do të shkeri, asë kush nuk do të shkeri, asë kemi. Mu shko të sijesh se ti kush të ka shtyjnë, sa e shkurën e madhe në atë vend të kush, ku me të madhe punoj për zgjërimin e hajën i shërimin, por sa musliman shkojnë dhe vizitojnë haqin, është lepër i vogër ajmen. Nërsa e kunder të ato të cilët kanë kriz me qematin e tyre. Dhe ven që të mbure në pëse ka miliona haqin për një moment në atë vend të bekuar, ne kemi qenë të bëjmë haqin vetë. Nërsa këta të cilët kanë kriz në besim të krishterët, këta njetë morën iniciativën që ta ndushtoj oborit e Vatikani se nuk mund ta ndushit me qema. Nuk mund ta ndushit me besimtarë krishterë. Nërsa, kjo të tregon se Islami është duke u pasuar nga një numër i madh i muslimanëve. Dhe duhet të jesh vëllai i dashur krenar se i takon besë Islamit. Dhe se i takon ti komunitetit kaq të madh i cili për një kohë, në një vend të caktuar, pranon edhe të sakrifikon të rupin e ti, shëndetin e ti, vetëm e vetëm se Allahu ka fundëruar që ajtë e jetë mrenda në Bejtullah. Andaj, ne këtë duhet të kemi për parësore të gjatë haqë. Ne, kur do të shkojmë në haqë, i drejtojmë i prava vendit të shenjë që e ka e prej. Ku në te gjetet me Bejtullah. Dhe kur do të pavarëtohemi me Bejtullah, që në çdo kohë të namazit ne i drejtohemi, duke kërkuar kiblen pra që kemi farz me farzet të namazit, i drejtohemi Allahut, në ato momente do të kemi karshi qare. Në ato momente, me një vendete, duhet të në kujtojt historiku i ndërtimit të qapes, të cilën historii neve në mëson historia islame, se në një gjerate në ashtë të folim mësimet bi qape dhe bi Ibrahimin a.s. dhe momentin në ardhës e familjes Ibrahimin a.s. në atë vend që nuk ishte pare njërës, mësimet hebrejike dhe të krishtere, dhe do t'i bëjmë krahasime mes mësimeve krishtere qikute dhe mësimeve islame, dhe do të shohim se sa të shëndosha janë mësimeve islame, janë të shëndosha nga se këto janë dituri, njohuri të Allahu që urdhëroi Ibrahimin a.s. ta lëshon familjen e tij në atë vend të bekuar. Fat duhet ne të mësojmë, fat duhet të dim mbi këtë histori të gjithë këtë inshallah ta'ala, ne do ta ligjeroj pra në dersin e gjumas e arshme, edhe njëherë, sa në është të bërgohën, nëse kemi mundësi, fizike dhe materiale, dhe jemi të dhirur, nëse është shtylla e pesë e islam, ka nga ata të cilë, hezitoj, apo anashkaloj, këtë farz, sigur ka nga të cilë anashkaloj, dhe lamë pasdore dhe farzët tjera, dhe të ndalën e të kërkojnë palje dhe nga Allah dhe dhe të marit të rrugë. Se kjo rrugë garanton palje pastrimit e gjurnarëve tona dhe afërsin të cilën do të kryojnë ne me besimin tonë dhe enacin të cilën do të kryetojnë në ato vende të cilën Allah dhe bekojnë për besim tare. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, khaliq kulli shej, wa huwa ala kulli shej,
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده. أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله تعالى وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. تدرور شكر رسبكتور بسكتري على دريمة تقوان الله تما دروار وكريوسي تفرزيوسي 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 cili krijoj njeriu nga balta e pastaj i dha formën më të bukur. I fali shpirtin dhe dalloj nga krijesat tjera, i dhuroj mendjen e cila largon çdo dyshim dhe e shpije prej besimit të drejtë dhe të vërtetës. Ja dha në shërbim të putëzimit shqysat dhe ja sqaroj rrugën e drejtë nga gënjeshtrat. Tërgoj profet të shumë si u të rëpyës, lajmëtar, përgëzues dhe qërtues për njerëzimin në përgjithësi. Andaj, bekimi, paqja, e mirësitë të gjithë më shikshmi të Zot, i cili e mërtoj e vetën se është Rahmani Rahim, qofshin në bimë profetet e Allahu, si dhe salavatet dhe selamet tonat të përsepër ta, ja dërdojnë Muhammed Mustafas, i cili më është bishtari të iqquës, sirar e munira, i rrugës të onë të rinë të një përgjimi, në lezër të shmoar të sita, në të lutëm i bashkarish, në këto qasët të kësaj kite të bekuar, duke thënë, ja Rabbena, o Zotin i në nëzirë nga erësira e ignorancës, në tje madhësis e mashtrimit në dritën e njohjes dhe realitetit dhe në përshin në mëshirën të ndë me robrit lutë të devotëshëm. Të dëruar rrëtë të përëndis, në surën e në hashë ajetit 18 të cituar me lartë Zotin i e juaj, në librin e ti në Kur'anin pisnik, thotë, o ju që besuat, keni frikë Allahun dhe dhe të shikoj njeriu se çka ka bërë për të nesërmen, dhe keni frikë Allahun, s'ka dyshim se Allahu është që e din në detaje atë që punoni. E në kapitullin El-Bekare, versetin ajeti e fundit të shpallur për Muhammedin alayhis salam, versetin 281, thuhet: "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Dhe ruaju një ditë kur në detë të kthejnë të Allahu, dhe se cilit njëri i plotësohet ajo që ka fituar, ka vepruar në këtë jetë, dhe atyre në të bëhet pa drejtësi. Libri i Allahu, Kur'ani Pistik. Kur fletë për historinë e Ademit a.s., neve si pasues pasardhës të ti në mëson, se vetëm një mëkat gjuna ishtë atë që bëri Ademit a.s. Pati më pas pasoja fatale të rënda bitet dhe bashkëshorët e pasojat e mëkatit të Ademit a.s. janë skandali që i ndodhi atij dhe bashkëshortes kur u çveshën dhe u zbuluan pjesët e turshme të trupit të tyre. U nxorën nga parajsa xheneti ku ishin pranë Zotit të tyre. U ndanë ata mes veti për një kohë të gjatë mbi sipërfaqen e dhëut. U quaj dhe mori emrin Ademi a.s. që do të thotë mëkatar, gjunaqar. U kritikua dhe u qërtua ashtër nga vetë Allahu, e kjo ishte një nga pasoja më të rënda që përjetoj Ademi a.s. në jetën e ti. Ja përkujtoj vetës dhe juve, se ishte vetëm një mëkat, një gjuna, që qoj drejt këtyre pasojave të rënda, dhe të pysim vetën tonë sot të valë, ne sa gjuna e kemi bërë në këtë dit, apo sa gjuna e kemi bërë gjatë gjithë jetës tonë. Pra ndaj, mos e merë të kolaj të veprimi e gjunahut, pami dhe ruar, ka se një tënje plot urtësi nga pason dhe to. Mos shiko gjunahun më kati sa i vogël është, por shiko urdhën e kujt ke tyre. Thot një poet arab, për një qasht i papendishëm do të tregohesh, me mira milje nga karamani do të largohesh. Për një qasht vetëm të vetëm do të më kati.
munte shkadrosh vllai në rua kishka që ke ndërtuar në jetën tënde. Shkadron raportet tua me Zotin tënd, me familjen, shoqërinë ku jeton. Të dashur musliman, më lejoni në vazhdim të kësaj kurbe të flas rreth disa pasojave të gjunaheve që ne i përjetojmë në jetën tonë. Në një, zemrojmë Zotin tonë. Thot Allahu i madhruar në një hadith i Kudësi, unë jam Zoti, që nuk ka tjetër veç meje. Nëse robërit e mi më binden, unë kënaqem me ta. Kur kënaqet i bekoj dhe bekimet e mia nuk kanë fund. Kur kënaq, dërsa, kur ato prejnë urdhrat e mia, zemrohen. Kur zemrohen, malkoj dhe malkimi im arrin vetë në brezin e 7 të fëmijëve. Në dy, të urejt dhe të malkojnë në besimtarë, thot imam Shafiu në thënjën e tij, ruhuni që të mos e që të mos ju malkojnë zemrat e besimtarëve, pa të dhije ju atë fare. E pyetën imami e nderuar, po si do që të malkojnë zemrat e besimtarëve, a e da, dhe pron do një gjunat dhe Zotë i madrishën të bënd të urejtur në mesin e besimtarëve. Në tre, nuk arri që të marrësh dhije i turi, thot imam Shafiu njësë dhe të njëtë po, ju ankoa mësuesit tim bidien e pakët, më tha, largohu birë tim nga mëkatët, se të mësuarit është dritë e Allahu, gjë që nuk i jepët të në qarë. Në mëkatët, pakësimi i risku të furmizimit, thot Muhammed Mustafaja në një thënjë të ti, njeriu i pakësohet risku për shkak të një gjunahë që më, këtë hadith transmeton Ahmedi. Në pesë, ftohen marrëdhënie tua me Zotin tënd, për shkak të mëkateve nuk të jepet pranë, nuk ke guxim që ti ngresh duart dhe të kërkosh nga Allahu ndihmesën për jetën të cilën je duke jetuar për plot brenda. Në gjashtë, ftohje të marrëdhënien e besteje dhe njerëzve parepisit tënd. Këtë e vërej më së miri me sjellje tua me familjen, fëmijë dhe shoqërinë në përgjithësi. Në shtatë, të errësohet fytyra në këtë dhe në botën e ahiretit. Thot Abdullah ibn Abbasi, gjunajt e nxin fytyrën, e errësojnë zemrën, e plogështojnë trupi, të urejnë njerëzit dhe të paksohet risku. Kurse veprat e mira të zbatin fytyrën, të ndriçojnë zemrën, të japin dashuri mes njerëzve, forcojnë trupin tënd fizikisht dhe të shtohet risku furnizimi. Në te, mëkati të largon nga ibadetet, nga se çdo një mëkat pason mëkatin tjetër. Në në, mëkati dhe mëkatari pra nuk ka vlerë të madhe të këzoti. Allahu na qofton në ajetin 18 të surës El Hajj duke thënë: "Wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrim." Dhe këtë e poshtron Allahu në këtë jetë, nuk mund të ta nderoj kush tjetër. Dhe në jetë të erësohet në zemra, sikur të vesh rrobat më të bukura dhe më të shtrenjta të sot. Të udhëtosh me makinën më luksoze që ke. Gjunahet nuk e lën zemrën e mëkatarit të jetë e qetë, por gjithmonë ajo kufton nga cilia, inati dhe stresi. Dhe në të mëritë në një mëritë, pasoja më e rrezikshme është ajo se të trafton gjuha në momentet më vendim marse për jetën tënde, në momentet e vdekjes tënde. Në ato qaste nuk mund të shqiptosh shahadetin të shmij në Allahun, të duket si kur janë vendosur mbi gjuhën tënde male të mëdhaja e të rënda, të cilat peshojnë rënd dhe nuk mund të shqiptosh shahadetin. A dhe Perëndia na qofton duke na thënë që ne mos të vdesim poshtë duke qenë musliman, i nderuar i vëllah. Që të garantosh një vdekje si musliman, duhet të jetosh i bindur në mësimet fillore, pra të jetosh si musliman. Këto pak fjalë që i thamë mbi pasojat e mëkatit nuk janë që të friksojmë të kemi Zotin këtu në mesin tonë, por të mësojmë se gjithë të rezistojmë dhe të ushmatim i mëkateve të cilat na çojnë drejt qëndrimit të Allahut. Diçka e tillë arrihet vetëm duke qenë të bindur drejt dhe duke lutur Allahun, të jesh gjithmonë vëllai i dashur, vigjilent ndaj gracave të Zotit të mallkuar, të largosh nga shoqëria e cila gjithmonë të tërhet në mëkate gjunahe, të jesh gjithmonë me Zotin dhe librin e tij, si dhe gjithmonë të ndjekësh mësimet e dhënura të Muhamedit alayhiselam. Dhe për në fund, dhe të lutemi të gjithë ne në këtë ditë të madhe që është ditë falje mëkatesh, Allahu të madhëruar të thonë: "Ya Rabbana, o Zoti im, ne robërit tu të gatuar, te
vrem mediuna hai că toi fali tânde ca să te ivet mi ai ti fal. Ja mi dahi o sovini. Kërkojmë nga ti udhëzimi dhe mbrojtje nga mëkatet neve dhe në rinjën tonë. Dhe në të njëjtën kohë kërkojmë që të na mbrosh të mirat e kësaj dhe botës së ahiretit. Ela inna ahsana al-kalam wa ablagha al-niram kalam Allah al-Malik al-Qadir al-Aziz al-Alim kama qala Allah tabaraka wa ta'ala fi al-kalam inna dinana inda Allah al-Islam alhamdu kamilina wa salatu wa salam ala rasulina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in ta'ziman li nabiyhi wa takriman li fakhamati sha'i safih faqala 'azza wa jalla fi qalihi muhbiran wa amira inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم